Zgjedhjet në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, Elon Musk përthen ndaj Kamala Harris, është një komuniste. Elon Musk, miliarderi amerikan, ka shkruar në platformën e tij X, ku e ka quajtur Kamala Harris si komuniste. Harris do të jetë kandidate demokratëve në zgjedhjet presidenciale në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Sipas Musk, ajo është komuniste pasi nuk dëshiron mundësi të barabarta, por rezultate të barabarta. Kamala literalisht është një komuniste. Ajo nuk dëshiron thjesht mundësi të barabarta, por rezultate të barabarta, ka shkruar ai.